U rikthyem këtu në Fresh Air bashkë me Kaltrin Rustemin dhe me mua Ardionin që pra biseduam gjëre gjatë për rreth 60 minuta për gjatë kësaj ore. Dhe tani me qenë se emisionit po i vije fundi, ne kemi një princip, mundohemi që nga mysafir të marim rekomandime ku me ishiu, qoftë pushimet verore, qoftë dimrore, po qoftë edhe vetëm një fundjavë, 2-3 ditë pse jo. E kësa e rrallë, Kaltrina, ka me nga të regu ku na kishë rekomandu me shku? Në Prishtinë. Jo. Jo, kisha rekomendu, për shembull në Kosovë, unë e kom vizitu Pejën, që ta është vonë, dhe më ka pëlqy shumë, mund është me shku në përmale, me hecë dhe shumë një rahati ish aty. Për pushime të pushushme, dhe me thane se do në pak mu izolu edhe me marë ajrë të pasër me pi ujtë maleve. Për ndryshe pak më largë në Ballkan ta edhe e dini po në Bregdet gjithmonë në Evropë e po e normal Zvicër ne kisha këshillu po ku në Zvicër e po që atë ku jëmë rritë veni më i mirë amo po në Zvicër edhe Gjeneva është një qytet ku më nëshmu gjinë shumë letë edhe është shumë turistik edhe ka gjithë shka ka edhe male edhe liqin edhe ka ushqim shumë të mirë edhe mund është shumë letë edhe me dalë në Francë, në jug të Francës, ku mund është edhe me shku deri në Marseille, për shembul, që është edhe ven mu vizitu shumë i veçantë, shumë edhe aty multikultural, me detë, me histori, aty Marseille ka shumë venet bukra me vizitu. Kem Zvicërë, nuk kem Francë, pak ju kena mbetë bërsh dhe gjuzve, me folë dhe për Francën, po na kemi me pas rast prapë, se ti e një femër e cila e aktive shumë një jetën kulturore këtu në Kosovë, edhe ne do jemi bashkë gjithmonë, do na kesh për kraje në gjdo hapë tondin, sepse ne jemi një shtetë i ri, jemi të ndërtu kapacitete, edhe faktikisht kemi nevoj për njoni tjetërin e veç bashkë mundemi me arritë atë fuqin që këtë vend normal me që përpara me bo Zvicër ashtu si që kemi andër në shqiptarë. Faleminderit, veç kisha thonë jo me bo si Zvicër, po me bo alo ma mirë. Po fix, me bo Kosovë me identitet të vetin, po të vetin. Po me ndoj me zhvillim si Zvicër. Po, po të kutaj. Kaltrin, më sërroj erën tjetër prej Zvicës me na pru qokolada. O kry. Edhe na ka dalë, kuptojmë që është bo qokolada edhe qelim në fabrika qokoladës, pëse jo. Faleminderit, ishte knasi, sincerisht. Faleminderit shumë.